plotsone burrin edhe në shtrat, aty s'ka marre ma, shprehja atë që ndin e që ke dëshirë, fol shlir me burr. Mbi të gjitha një femre I duhet me mbajt vetën pastër dhe rregullim, jo me të gërdit veç me e pa. Përshëndetje për këtë faqe kaq të mrekullueshme. Anonime dua të mbes. Jam grua me fëmijë dhe dua të postoni këtë shkrim. Këto dy javët e fundit ka pas histori vetëm me tradhtia, burri tradhton, gruaja tradhton. Ndoshta shumë kush se pëlqen këtë shkrim dhe ofendojnë dhe ju duket gabim, por realiteti është se gra e motra, edhe një të them burri pse tradhton. Burri tradhton sepse si jep dashuri sa duhet, se plotson në asnjë mënyrë. Shumë herë na femrat, ja kuzhina, ja fëmia, ja nana, baba e motra dhe burrat, çdo herë I lem anash. Nuk them mos e duaj fëmin, nanën, babën, ata kanë vendin e vet, por edhe burrit duhet me I kushtu shumë vëmendje. Shkurt bukurin sa ta ka dhënë Zoti, me pastru veten, me ba made up për burr, me ndreq flok, me ngjit një parfum me ere të mirë dhe me ju afru burrin. Sa më afër, e jo valla më tradhtoj. Më falni, por ka femra që me javë si pastron flok. Ju lutem nëse do një burri me kanë veç për ty motra, mbane veten, jo vetem kur të shkoni një dasëm me uregullu, ose në një dark. Kjo është realitet, ndoshta dikush shan këtu, por krejt dhe din që është realitet. Plotsone burrin edhe në shtrat, aty s'ka marre ma, shprehja atë që ndin e që ke dëshirë, fol shlir me burr. Mbi të gjitha një femre I duhet me mbajt vetën pastër dhe rregullim, jo me të gërdit veç me e pa. Dy fëmijë lindin edhe trashen, jesin në vend. Ani jeshnosh s'ka lidhje, po mbaje vetën pak. Mos e lesho se valla fëmija s'po më lan, ata një burri po hap sy tjetër kun. Valla normal se në ditë të sodit po ka femra tulifar, edhe dorën në zemër ato po jonë ma të pashta e ma të kujdeseshme, normale është sërmi që burrit ja tërhek vëmendjen edhe shkon mas tynev. Kur po trashen femnat po thojnë, hajtë se mirë ashtë, e nuk petin që vetit po ja bojnë hiq mos u stresav as mos vuj. Kur të vjen puna të tradhëtia edhe një hoxh e kam një ku thot femra, duhet me majt veten edhe me ju zbukuru burrit, e jo mi dal si ufo për para. Bile do femra jo që nuk kujdesen, po edhe elshoj në lerë komplet, besoj që shumë kritika keni me më dhanë, po e di që mrena fell keni me një që unë kam të drejt për qito që I kam shkru. Edhe ato që nuk e besojnë kanë me e vërtetu mas një kohë si pas përvojës të vetë që unë uroj mos të ndodhë tradhëtia, po nëse gruja nuk e lanë vetën, le të pret shlir ose ndamjen ose tradhtin. Ju përshëndes. Kjo ke si një këshill dhe një realitetë.